Kryeministri Edi Rama nga Dibra ftoi të rinj të shohin arsimin profesional si rrugën që të përfshin në tregun e punës, pavarësisht rezultateve në shkollë. Ai tha se vëmendja e qeverisë është orientuar drejt profesioneve, duke rikonstruktuar të gjitha objektet e shkollave profesionale. Në shkollën Nazmi Rushiti, arsimtarët thonë se ka shkuar në 300 numri nxënësve, të cilët po lëvizin nga gjimnaze drejt shkollës profesionale. Në procesin e futjes më shumë nxënësve si shkollë. Aktualisht, dje që kontrollim sistemin, janë rreth 60-70 nxënës që kanë kaluar nga gjimnazet, janë regjistruar në arsim profesional. Shkolla profesionale, edhe për ata që janë të shkëlqyer, që shkojnë dhe marrin mësime informatike apo të ndryshme, por sidomos për ata, është mundësia një zanati. Ndryshe, do harxojnë kohën, do harxojnë të ardhurat e familjes, edhe në fund do ngelen si peshku pa ujë, pa asgjë. Ndërkohë që duke marrë një zanat, e kanë një çelës në xhep. Investimet në infrastrukturë ofrojnë kushte shumë të mira dhe laborator, që kanë rikthyer interesin e të rinjve për të përqafuar profesionet të cilët i kërkon tregu i punës. Shkolla profesionale Nazmi Rushiti ka bashkëpunim të mirë me bizneset e rajonit të Dibrës.